Dhe unë po qesh gjithë ditën nga sikleti, edhe kam një juli që thot vetë sakrifikove për Romeon, i dole në mbrojtje duke ullur vetën si lojtare, kur unë jam 27 vjeqe dhe nëse them diçka e di shumë mirë pse e them. Dhe i vetëmi person që m'intereson është vetja ime, jo njëri tjetër. Dhe kanë gjithë kohës që mbëjnë batuta, qova ligjet, qove valigjet. I dole në kra Romeos, kur unë të lartësova ty, ti, do me thënë, duhet i kthehem me Të njëjtin zërë, sulm ka bërë dhe mua, duhet i kështu që kthehem janë me shumë zërë të janë shumë Romeos, të dobët duhet i në kthehem sulm. të zihem me zërë me Romeos. Unë zura dje, duhet zihesha sot me zërë, për një pytje që bën Egla, edhe unë e marrë me qeshme, me zërë, Mos e ndërprisni mua për tiki. Do një tiki. Se dush, Juli. Po Bi bërë qatë dush, s'ke pse më leje në shpitate, si gjithë në tjerë. E kam parë unë këtë dhe të Franceskës, dhe gjdo gjë që sa po theti. I ullet jashtë, i ullet ku do afer, është tu festu, s'ka as i mardhënjet vetën, edhe merret me marrëdhëniet e tjerëve, se dinamika koti nuk po hecin më në këtë shtëpi, po Dëgjon për çfarë thot pëlitet vetë, Graziano? po, për Sa thot situata, Juli, këtë këmbë vjen të thot kokë, një të ngjë? po për pëlitet për situata, këmbë kokë na e hedh sikur po për pëlitemi ne kur ajo ka kry punë me konë këtë lojë. Nuk di çfarë të them. Unë sot dal si një person që pas kam mbrojt atë dhe që nga vetë sakrifiku për atë personin, sot. Kot mas koti për një aludimi të një bubuzheli si Egla. Po atë zihem me zërt me atë unë, të zihem me zërë kur nuk e shoh të arsyshme, me atë, se nuk i dola në mbrojtje, me atë Of, personin mo. duhet zihem me zërë, I dole po dhe pse të e zihem me ule zërë veten kur s'kam 8 përqa shkallë me poshtë. uzë, s'kam përqa me uzën me të. Dhe vjen Francesca, më thot mu, pse si ma ti që ndrima ti, të aj mu e budaliqe. Sepse në gjënë situatat e këtyre dhe do me nejtë, jesh në gjitë julit si rodhe. Ja kam faj unë unë vasaj. Kush më? Francesca, mu, Jo, të dyja gocat nuk e më është kemi në gjitë, bënë keni gabim. E ke Pa, afru kjo? paranoikë. S'është në gjitë kërkush Po më. të shofi Oh, e disi me ndonë ti, Jo, gjithë lale, jo, po, Francesca. vjene rrinë. E ke gjithë Juliet kohës me do të ty? zi vëndin e gocave që rina fri Juliet. Oho, për Kjo këtë e mu. vëndin. I del vetëm... Zonjër jo, që... I del vetëm Këto njerëz në janë, kjo Juli situatë. është... Po këto Juli jemi, më lindet. do rrim, me këtë rrim. Unë Me sot këtë nga rrim. Graciano marë po aktëroj Unë sot ti, du nejtë me të. Roza po aktëroj. Unë jam të bëj bisedë serioze, i them Gracianus, fëtyra jo të mba me qesh më për zotë, mja thot dhe meritojnë dhe Francesca, dhe Graciano, kur jam të pëllë serioze, jenë ma zjatë këtyrën që me demek me mbos. Po më banë me qeshme, dhe kam gjithë ditës që qeshme, budalli që ga sikleti, duke më thënë që kam nevoj për mbrojtje në një person, i mbrojtja një person, x person, dhe i pas kam dal në kra x personi, e kupton? Që mund duket budalëllëk, këta i të regon koha, e s'mi interesan fare, as i lojgje e tjetër, kash, kam për të thënu, Rozë, e mund të të dëgjoj. Duhet me uzën me njerëzit me pahirë, kur unë jo me larkë se djemë, dole në rrëllat e fytit të uzën me Romeon, kotë. Jo kotë, po, dole, të uzën me të, Kotë kotë kjo të debat. zihem së, po. Kuptoj. Duhet të zihem sot me zërë me të, kotë. Për qa? Që bësh shefin tjerëve. Kush ta ka kërku ti mu zënë me zërë me të? Po Që të pse, bësh se më shefin thej, i tjerëve. dole në Kush ta ka mbrojtje. kërku mu zënë me zërë me të? Kush cili? Cili? Anë thej dole në Jo, mbrojtje. cilit, ko, edhe njërë, i dole mbrojtja tjetër, kush ta ka Shkote kërku mu Romeo, zënë me të? shkote Romeo, edhe mund ke thonë. Po atë zihe me Kush ta Romeo. Shkote thonë, Romeo, falë morë, shkote kush i Romeo, ka... kërë gjithë me A, po rap. rrenë për mua, po jetë shpif për mua? Jo. Jetë shpif për mua, A më thej... A të thashon është zihu me te? Jo, po kjo nënkupton që i dole në mbrojtje vetë Fal, sakrifikove. Unë bëra një gjë sot. Eriola, sepse ti e din që e ke... Përshëndetje, jam unë viktimizimi i gjyqit e Qamë? përdorimi. Natë Dhe në mirë. traktia, Dhe traktia Po ti se merë I ka qarkulloti. trut e tjerëve atë bëj. Dhe...
më fal. Nëse unë të kam thënë ty zio me njëri. Jo, s'është e vërtetë. Atëherë pse e thu? A the kur unë të lartësova ti dole Romeos në mbrojtje? Sapo i the Rozës? Sapo i the Rozës që a duhet më uzon me njerëzit me zor, duhet më uzon Rozës që po më kërkojnë më uzon me zor. Jo, Zotima. Nuk më tha këtë. Nuk tha këtë. Okej. Okay. Jo, nuk më tha këtë, mos u kap kot se jetu kap kot gjithë ditën, mos u kap kot pak tonë. Nëse Rozës, unë jam të fol me Riolën, siç do të fol me ty fare. Edhe unë. Sapo i the Rozës. Në fakt, tamam, ishim unë dhe Riola duke fol bashkë dhe u futë ti. Hm? Jo, su futë, unë erdhën krevatim, ju thashtë ju le, tha e hajdeni, hajde. Ishe ti që u jo futë, nga më të e sot, ajo pyta, po sepse po shpif për mu. O, Jul. Unë thashtë e mbrojte, ule vetë për të mbrojt dike, mos vetë sakrifikove, po këte e bërë. Po ku vetë sakrifikova, mërë? Po, sepse për atë që më ke akuzu mu, be bërë vetë sot zemrë ime. Këtu do me dalë kjo dhe ja thash dhe Gracianus këtu, po Gracianus do me e po hu. Jo, për atë që i ke thënë Gracianus. Për atë që më the mund t'je këtu, që më the ti ngrejate dhe më ullë, na ullë ne. A the këshu? A më the këshu? Më nën vlerëson mua, po, jo ne. Më nën vlerëson mua dhe si ngrejate. Dhe ngrejate. A the këshu? Po. Dhe gjoj e rosë të shi? Më ka thënë, më nënvlerëson. Falë se s'po të gjoj e farë që dhe. Më ka thënë, Eriola, dje, që më nënvlerëson mua dhe ngreja te. Se mu, sa herë japi opinion, thot opinion këtë situatë okay, këtë. Okay, jo, okay, okay, s'ka rëci, po mërë po. Ashtë nënvlerësim për mu. Okay, pra, ashtë nënvlerësim, po. Bukur. Sot i bën ajo një pytje, dhe për të mbrojt atë, sepse ajo pytje ishte... Për të mbrojt, Romeo. A do më të gjërë, ta qëtje në fund. I thot, me gojën e vetë, i thot, po, mus ma e përgjigjen, mus më kthehet, se s'më konsideron, të konsideron ty sigurtare më të fortë. Jo, e thot me gojën e vet. Thash me gojën time, ju ka ju target kundërshtar mu, ndoshta s'më ka vëllai, nuk më konsideron. Si e ul veten.